Fondi monetar ndërkombëtar nuk imponon zgjidhje për problemin e shfaqur me veteranët e luftës. Është qeveria e Kosovës ajo që duhet të gjejë një zgjidhje që është e besueshme e që bartë mbështetje të gjerë politike. Kjo është përgjigje e Fondit monetar ndërkombëtar dhënë për Tribuna Channel. Ka shumë mundësi për reforma që mund të arrijë objektivat e synuara, nga reduktimi i nivelit të përfitimit, shkalla sipas moshës për të bërë listën e veteranëve të luftës të drejtë. Me lejoni të jemi qartë se nuk është për FMN-n të imponojë zgjidhje. Është shumë e rëndësishme për qeverinë që të gjejë një zgjidhje që është e besueshme dhe bartë mbështetje të gjerë politike. Tutje në përgjigjen e FMN-s thuhet se është e rëndësishme për Kosovën që të ruajë financat publike dhe të lë hapësirë për shpenzime prioritare. Kjo është rëndësishme për Kosovën në mënyrë që të ruaj financat publike të qëndrueshme dhe të lënë hapësirë të mjaftueshme për shpenzime më të larta prioritare, si në infrastrukturë, shkollim apo kujdes shëndetësor. Zëdhënësi i qeverisë njëherë është ministër i punës dhe mirëqenies sociale, Arban Abrashi, ka thënë për Tribuna Channel se zgjidhja për muajin tetor është bërë nga kategori tjera brenda ministrisë. Ai thotë se kanë kërkuar nga Ministria e Financave të aprovohen ndryshimet. Në muajin tetor prap jemi ballafaqur me situatën jetë, ku kemi pas mungesë të fondeve, realisht një minus apo zero, dhe është dashtë të ndërhyjet ose të gjen fondet cilat janë në skema tjera pensionale, dhe ne si ministri kemi punu gjatë muajit tetor dhe kemi identifiku në disa skema mjete cilat është dashtë të transferohen në skemën e pensioneve për veteran. Ne këto identifikime dhe këto kërkesa për transfere kemi drejtu tek Ministria Financave dhe tani më ato janë aprovuar dhe ne presim që pagesat të bën realisht këto ditë në qëse nuk janë bërveç sot. E në Ministrinë e Financave thonë se janë pajtuar me FMN-n që të alokoj një shumë prej rreth 38 milion euro, e cila pa u reformuar listat nuk pritët ti përmbush kërkesat. Me draft buxhetin për vitin 2017, jemi pajtuar edhe me FMN-n që të alokojmë një shumë prej rreth 38 milion euro. Kjo shumë nuk pritet të plotësoj kërkesat nëse nuk reformohet kjo skem. Për muajin shtator, pagesa për veteranët dhe invalidet e luftës është bërë me një tërheqje rreth 1.6 milion euro nga rezervat shtetërore.